Ambasada e Gjermanisë në Shqipëri përmes një postimi në faqen zyrtare në Facebook njofton se për shkak të masave parandaluese anti-Covid, ka mbyllur zyrën e vizave dhe pasaportave. Personat që preken nga ky vendim, pra që kishin lënë një datë, do të njoftohen për data të reja. Prej ditës së sotme, hën 20 korrik 2020, nisur nga gjendja aktuale, zyra e vizave dhe pasaportave të ambasadës gjermane në Tiranë është mbyllur për arsye parandaluese. Ne do të informojmë përmes faqes së internetit apo Facebookut sapo zyra të rinisë veprimtarinë e saj. Lutemi në mirëkuptimin tuaj. Në raste urgjente konsulore mund të na kontaktoni përmes numrit të shërbimit të gatshëm 068 20 29 9109. Lutemi për mirëkuptimin tuaj që përmes këtij numri nuk mund të japim informacione rreth datave të aplikimit apo procedurave për vizë, thuhet në njoftim.